Emiliano dhe Claudiani ishin nxënës të vitit të parë në shkollën e mesme profesionale Hamdi Bushati. Dy 15 vjeçarët banonin në lagjen periferike Skënderbeg, ose siç njihet ndryshe në Shkodër, zona e fermentimit. Mbrëmjen e 14 tetorit u takuan në rrugë me gjasje rastësisht, ku Claudiani goditi me thik në zemër Emiliano Gjonin dhe u larguan nëpër rrugica për t'u prangosur disa orë më pas nga policia. 15 vjeçari u gjet në rrugë rreth orës 19:30 nga një kalimtar pa shenja jete, mbuluar nga pellgu i gjakut. Goditja me thik ishte fatale për të. Ngjarja tragjike ka edhe një motiv sepse autori Claudian Kolbuçaj pretendon se janë takuar rastësisht dhe se ka qelluar për vetëmbrojtje. Alibia e tij është marrë me rezerva nga hetuesit, të cilët thanë se dy të miturit mund të kenë pasur konflikte më parshëm, duke qenë se ishin në të njëjtën shkollë dhe në të njëjtën lagje. Qelluam të dy në rrugë dhe Emiliano kishte një thik në dorë. Ai më qelloi në sup dhe gjatë përplasjes tonë fizike, thika i ra në tokë. Unë mora nga toka thikën që kishte Emiliano më parë dhe për të vetëmbrojtur e qellova me iden për ta plagosur dhe më pas u largova. 15 vjeçari arrestuar pritet të rimerret në pyetje për të mësuar më shumë detaje mbi shkaqet e konfliktit që përfundoi në përdorimin e thikës. Policia ndërkohë po heton nëse ai ka pasur bashkëpunëtor në këtë ngjarje, pasi rezulton se edhe autori ka një plagë të vogël në supin e majt, çka sipas policisë dyshohet të ketë pasur preleshje. Për të zbuluar rrethanat dhe shkaqet e vrasjes së 15 vjeçarit në Shkodër, hetuesit kanë nisur kyçjen e vendit të ngjarjes, sekuestrimin e pamjeve të kamerave të sigurisë dhe marrjen e pyetjeve të personave që mund të kenë ndjenjë rreth ngjarjes.